Pa zgjedhje vetëm për president. I kërkon 2/3, ja mendoni që vetë vendosin atë situatë në opozitë ja voton amandamentet kushtetuese. Unë nuk besoj që do të shkojmë në zgjedhje për shkak të presidentit. Po e sharoj logjikën politike të kësaj, edhe pse s'kam drejt me fol në emër të 120 deputetëve të legjislaturës ardhshme. Por qeveria është përgjegjësi e madhe, edhe janë shumë punë, edhe shumë poste ndryshe thonë, prej kryeministrit, zëvendëskryeministra, ministrave ajo. Presidenti është veç një punë. Është bukurzar me i detyru 120 deputet. Me shku edhe një në zgjedhje, sa po e kanë marrë mandatin, vetëm për një përgjësi, për një punë. Pra qeveria ndryshon, qeveria është ajo që e qeverisht një vend, ku vjen të presidenti, unë menaj që është interes i gjëve me gjithë një zgjidhje. E cila o zgjidhje? Flitet që mund tjetë dikush nga familja e Shari që opozita kaks, dhe më thonë, folët tavolinave, që në një farforme ta vendos një vëvën para oktet krym. Dikën nga familja e Shari, e propozoni edhe vëvëja ta votaj. Është me periodiku si do të vjene. Zgjidhja është politike, për shkak se partit politike e shohin edhe përgjithësinë e presidentit si interes. Për shembull, nëse ka marrëveshje, ekziston mundësia që do të jetë pjesë e diskutimeve. Mirë po, unë besoj që ka mu gjithë zgjidhja pa shku zgjedhje. Pra, nuk besoj që po e marrim shembull çdo deputet, qoftë edhe i Aleancës, i PDK-s, i LDK-s, i VV-s, nuk e kupton pse duhet mi çunë zgjedhje na për një punë, pra vetëm për një punë, për një postë. Qeveria ndryshon, qeveria është ma shumë, është edhe funksionon veni pa qeveri. Po s'ka lidhje institucion kushtetues dhe presidenti. Unë që them drejtën e shoh të zgjeshme situatën kur krijojmë qeveri, kur kemi funksionalitet, e shoh një mentalitet ndryshe pastaj të deputetët të popullit që nuk pse po na shohin më zgjedhje, kryejnë këtë punë. Pra ka mu gjetë një formulë cila do të qoftë, por ka mu gjetë një formulë për president. Po pse m'ia votu në atë situatë? Pse VV-ja m'ia votu një kandidat për president? Ja, nuk tash unë që keni votu qeverinë. Nuk tash VV-ja që duhet me na votu një kandidat, cili do të qoftë, nëse ata se vlerësojnë e s'kan interes, po mund të jetë në përputhje me të gjithë. Pra nuk besoj që pra po flasim që edhe deputetë të VV-s janë deputet. Edhe ata nuk kanë interes me shku në zgjedhje, nëse s'është qeveria në pyetje. Pra nëse qeveria është çështje e zgjidhur. Pa keni në mendjen tuaj një emër potencial që mund të jetë i përbashkojë të gjitha forcat politike. Si çfarë zor me fol në këtë etapë, na është mirë me kry me sukses krijimin e qeverisë, besoni, edhe konstruimin e kuvendit. Edhe ndryshe është pastaj, je në situatë tjetër vepruese, punës, unë besoj që gjendet zgjidhja. Haradina, një temë me përmendet, thatë s'keni bë matje, po thatë jeni dyfishu. Tash pyetja logjike është, bashkë me nismën e Fatmir Limajn, i keni nxjerrë vesh 8 deputet. Çka ka ndryshu? Këja për 9 muaj që me pas gjithë këtë rritje, që po e potenconi ju. Tani, besoj që nuk ka ndryshu veç ta këja. Ne si Kosovë e kemi një interesim më të madh, një vetdije, një fokusim më të madh çka ka ndodhur me ne. Unë besoj që krejt Kosova është pak më interesuar që do t'ja bojmë kësa herë. Pra herën e parë në kënë zgjedhje, kush po vjen pushtet. Kësa herë realisht o kriju një interesimi madh, a mujmë i kthye njerë normalitetin, funksionalitetin shtet, demokracinë tonë, besimin të alatët, që të pare që po i mungojnë Kosovë se zhvillim, ju lutem, për shembull, nuk po e thamë veç në Rashi, me dhonë rrogën e 13 një herë, nuk është zgjidhja, besoni paga duhet mu dyfishu në Kosovë, se çmimet janë dyfishu, nëse i merë 30 vo, që i kanë kushtu 2 euro, sot i ki 5 euro gjysh, që i vjen nuk ishtë dash veç mi dyfishu pagën, po një pagë që është mesatarisht 600 euro, ishtë dash me konë sot 1307 euro. Nëse marrim çmimet e jetës, nëse marrim çmimin e energjisë, nëse marrim këtë çmimet, pra këtë në Kosovë janë të interesuar me pa një kthim të situatat reale, jo me jetu në s'po di si me thonë, një farë margjina ose imagjinate që so reale. Gjendja në Kosovë nuk është e mirë, nuk i ke mirë sot as personelin mjekësor, as ata në arsim të lartë, kudo. Nuk është dikush që e ka gjendjen shumë mirë në vend, nuk po dojmë veç me vajtu, jemi optimist, po situata është këtë tjetër, e ky seriozitet i situatës kam rri deri dikun me na identifiku edhe ne, nuk po vetëm ne, po edhe ne që dikush që ndihmon daljen
nga gjendja që ka mbet Kosova. Pra një pjesë e madhe